E diele sot me përbesimtarët ortodoks korrespondon edhe me kremtimin e kujtimit të një prej etërve dhe shenjtorëve të kishës ortodokse, Shën Irineu të Lionit. Ai lindi rrëth mesit të shekullit të dytë në Smirni të Turqisë sotme, nga prindër të krishterë. Më pas, ai dhe familja e tij zhvendosen, e në moshën e rinis, në vitin 177 pas Krishtit, për qëllime fetare, ai shkon në Lion të Francës, ku jetonin dhe bashkombas të tij. Ai kishte shkuar si peshkopi Lionit e si një misionar për të forcuar kishën përballë përsekutimit të Mark Aurelit. Ai shkoi në Lion pasi më parë ishte formuar në shkollën e Justin Martirit. Në Lion, ai përballet me herezinë e mondanizmit, herezi e cila përpiqet të kthente entuziazmin e besimit të krishterë si në kohët e apostujve. Kështu, në Lion, ai nuk u përball vetëm me përsekutimin e pushtetit romak, por edhe me herezinë mondaniste. Mondanizmi ishte një herezi e ndikuar nga koncepti i gnosticizmit, një herezi e krijuar që nga shekulli i parë para Krishtit, por që kishte filluar të merrte shtrirje edhe në periudhën pas Krishtit. Kjo herezi bazohej mbi njohjen, por në vlerëson të botën dhe çdo të mirë që ekzistonte në botë. Madje edhe këtë botë nuk e shikonte si një krijesë të Perëndisë, por si një krijesë e krijuar nga dikush tjetër. Çdo veprim, vepër apo mendimi i njeriu në këtë botë perceptohet si një gabim i madh. Kështu, gnosticizmi e shikon të mardhënjen me Perëndin si një mardhënje fantazie, pa themel e pa përmbajtje. Ajo e shikon botën larg njeriut, madje nuk ndikon negativisht ndaj njeriut. Ndryshe mendonte dhe predikonte Shën Irineu. Ai e shikon të fort unitetin e trinisë së shenjt. Madje dhe trupzimin e logosit të fjales, duke e marë trup njerëzor, e shikon si një vlerësim të Perëndis për trupin njerëzor. Ashtu si që dhe kryimin e shikon si pasoj e energjive të pakryuara të Perëndis, duke marrë një dallim të qartë midis Perëndisë dhe njeriut, por pa zhvlerësuar njeriun dhe gjithë krijesën. Për të, shpëtimi realizohet brenda në botë dhe jo në botën e fantazive. Ai e shikonte të rëndësishme traditën, e cila për të ishte përjetimi i besimit të kishës i natyrave të saj. Ndoshta këto qëndrime të tij në pohimin e të vërtetës e çuan në martirizimin e tij në kohën e përndjekjeve të Septim Sebirit. Ai është një atë i kishës, pasi me veprimet dhe qëndrimet e tij tregoi dashurinë natyrore, një shkrimtar i madh, pasi me shkrimet e tij ndihmoi dhe ndihmon njerëzit që besojnë në Zot, e së treti një martir, i cili për besimin dhe të vërtetën sakrifikoi jetën. Ndërkohë, në këtë të diel, besimtarët e krishterë katolik kanë theksuar mes të tjerash edhe rëndësinë që ka për kujdesja për të tjerët, veçanërisht për të pamundurit. Besimtarët janë ftuar të ndjekin shembullin Shën Rozës së Limës, e cila gjithë jetën e saj ia dedikoi Zotit, duke ndihmuar të tjerët. Me origjinë nga Spanja, Isabel de Santa Maria de Flores lindi në Lima në Peru. Më vonë, për shkak të punës dhe kontributit të saj, ajo filloi të njihet si Roza e Limës, që herët ajo ndihmonte të sëmurët dhe të varfrit, duke i sjellë ata edhe në shtëpinë e saj. Ajo gjendiste zbukurime të ndryshme dhe i shiste për të ndihmuar të varfrit. Devocioni i saj bëri që ajo të pranohej në urdhrin dominikian, ku për 11 vjet u dedikua lutjeve dhe punës për t'ua lehtësuar dhimbjen të pamundurve. Shembulli i saj solli edhe vendimin për ta shenjtëruar Rozën e Limës si dëshmi edhe rëndësisë që lutjet dhe altruizmi kanë për katolikët. Pikërisht në shembullin e saj, besimtarët katolik janë ftuar të tregojnë dashurinë dhe dëmshurinë e tyre për të gjithë anëtarët e komunitetit, duke ndihmuar ata që kanë më tepër nevojë.